Teleshikues të nderuar, ju përshëndes. Ju ftoj në ciklin e ri të emisioneve TV Arkiv, cikli i tretë. Pra, është viti i tretë që ne shpalosim para jush të nderuar teleshikues arkivin e radiotelevizionit të Maqedonisë, programin në gjuhën shqipe, që ka filluar qysh në vitet nga mesi viteve 60, pra diku gjysmë shekulli para dhe kemi mbritur deri në fund të viteve 80. Ky emision mund të kishte edhe një titull tjetër, Historia e një kanali televiziv. Sepse hap pas hapi, jav pas jave, ne në një farë mënyre kemi treguar historinë e formësimit të programit në gjuhën shqipe, i cili filloi me 15 minuta lajme në javë dhe sot është 24 orë program. Në shenjë mirënjohje dhe respekti, sot në emisionin e parë të këtij cikli, unë dua të kujtoj një protagonist të rëndësishëm të televizionit të Maqedonisë, gazetarin e parë me të cilin dhe e nisëm këtë emision, e patëm disa emisione rjesht, sepse i kishim fatin që ai jetonte dhe të na tregonte se si filloi ky televizion, por që sot ai ishin ndjer, Alush Kamberi. Vazhdojmë më tutje, është një emision muzikor, pak a shumë muzikor, por boshtin e ka muzikor. Vazhdojmë me një personazh tjetër mjaft interesant për televizionin, i cili ka lënë gjurmë të thella, ai Skënder Raufi, që në çdo emision të tij, sidomos të treshe, Skënder Raufi, Hysen Shaqiri dhe Zykri Fezullaj, ka diçka të re. Edhe sot në këtë emision, ka diçka të re. Është një emision muzikor, takim me doajenin, kështu e ka titulluar Skënder Raufi, vjen nga grupet amatore, por është shumë i plotë, është këngëtar i muzikës të përpunuar shqiptare dhe muzikës tradicionale, popullore, është kompozitor dhe tekst shkrues, si dhe Luan Valle. Skënderi nuk e ka lënë vetëm me një portret të këtij këngëtari kaq interesant, por në studio ka ftuar një publik që është aktiv, midis tyre shohim figura të bukura dhe që më vonë u bën emra të njohur siç është Mirushe Hoxha, por dhe këngëtare, Lumturia Xhami, një këngëtare re na shfaqet këtu, si dhe intervista me profesionist për të plotësuar figurat e këtyre protagonistëve të cilët ai ka në studio. Vjen shumë i veçantë edhe nga ana e imazhit, kështu ishte Skënder Raufi dhe vazhdon të jetë dhe ne kemi mik dhe konsultojmë her pasere, sepse ai ishte i pari që hapi arkivin e televizionit të Maqedonisë, ku e bëri si emision, jo me emisionet e plota, me protagonist në studio, dhe e quajti rikujtime. Prandaj dhe Skënderi, edhe pse nuk na ka ardhur në emision, do shta do vindo një dit gjatë ti sezonit të fundit, në fakt, ky vit është sezoni fundit i TV Arkivit, dhe do na tregoj diçka më shumë se ato që mund të themi ne. Ky pra është emisioni të cilin do t'ja u paraqitim sot, po më mirë le ta shohim, pastaj rikthehemi në studio për të thënë diçka plus. Oh, there you who you are, my there you stay, stay.
Spektator të dashur, mysafir e emisionit tonë sot muzikor është Ismet Veseli, doajeni i muzikës së bukur popullore shqipe dhe maqedonishte. Ismet Veseli në aktivitetin e vet 36 vjeçar amator, përpos qëmuar me të kënduarit e këngës popullore të nënqëllit tonë, shkrojti tekstet dhe bëri komponimin e një fondit begatshëm këngësh. Ismet u dallua edhe si valtar i mrekullueshëm ndërsa daulleja që instrumenti i tij i pandar. Si antar i shoqërive kulturartistike Panche Peshe, Bajram Shabani dhe trio së Kumanovës, Ismet Veseli mbeti ambasador i afirmimit muzikës së Trevëson në shumë vise të botës, Francë, Itali, Spanjë, Turqi, Bullgari, Rumani. Me po të njëjta shoqëri, Ismet Veseli ishte ur në njohje të reciproke të vlerave muzikore anë e kënd vendit tonë. Për punën e tij shumë vjeçare në lëmin e muzikës dhe angazhimin e tij shoqëror politik, Ismet Veseli u dekorua me mirënjohjen nga kryetari Tito, me rita për popull me rrezet argjenta, shpërblimin e nëntorit dhe lëvdratat e shumta. Sot Ismet Veseli është punëtor i shquar i ndërmarrjes Angro Servis të Kumanovës. Shumë Ismet, mirë se në erët në studion tonë. Ja dhe një aplauz nga statistët. Adhërues të muzikës suaj. Ja ne bëm një orvajtje që përmes një sinteze të shkurtër, ne përmes tekstit të ju, përmes këngës, dhe bëjmë prezentimin komplet të personalitet të uaj muzikor. Gjithmonë betet edhe një shprastir në kompletimin e letër njoftimit të ndonjë artisti, konkretisht të Ismet Veselit. Qa kishë të shtoj Ismet Veseli për Ismet Veselit? Kam diçka pak. E lindun, jam prej Kumanovës si thartë vetë, jam prind i tre njëmve të mi, të të vetë miren me muzikë dhe me kangë, i mali miret me def e darbuk, i dyti me klarinet e me bori, ka marun shkollën e mesmet muzikës, i vogli violinës dhe darbukës i ben. Pra ju keni tradita familjare në tipanet muzikës? Sigurisht, sigurisht. Ja, Ismet, keni dhe mundësi që dikend përshëndetni përmes emisionit tonë. Po, kam dëshirë mi përshëndetën kolekt në punë, kolekt këngëtar dhe familjen time Veseli. Edhe një pyetje. Çfarë do të dëgjojmë në vazhdim? Në vazhdim kam dëshirë t'ju këndoj këngën Kum Jerush un kur knova. Në emision të sotëm ftuam edhe Qazin Bobajn, redaktorin përgjegjës të muzikës në Radio Prishtinë, i cili ka për obligim që t'jep një farë vlerësimi kritik për vendin, rolin dhe rëndësinë e Ismet Veselit në melosin tonë popullor. Po, Bobaj, çfarë do të thonë? Ismet Veseli i ta kanë
pleiades e këngëtarëve veteranë të muzikës popullore tonë në Shqipëri. Pra si dim, herët ka filluar të bëj incizimi për radio dhe atë e njohim në Radio Prishtinë për viteve 1955-67 deri në vitet 67-8. Kjo ko ishte kur Ismeti kultivoj dhe ruajti traditën e këngës popullore Shqipe, kryesisht të Treves, për nga edhe ishte, dhe më thonë, të Kumanovës, Preshevës, Pianovësit, dhe më thonë të kësaj pjese. A është karakteristikë kjo muzike e Kumanovës? Kjo është me gjithë mjaft karakteristike dhe përmban veti mjaft elemente interesante. Sigurisht edhe begati muzikore. Dhe begati, po se qërështë vlerësohot si muzike pasur me ritëm, pastaj me melodin mjaft interesante dhe Ismeti karakterizohet edhe si këngëtari cili bën interpretimin e këngëve mjaft original, më thënë, pa ndonjit pretendimet e tendencët të këndimit në njërë të zëreve të përpunuar ose tip të vizionë. Po. Më thënë, në repertoarën e ti përfshihen këngë të gjitha zhanreve, ambienteve, që të thotë përfshihen pikpamjet e muzikës lirike, ku përshkruhet mandejt e gurbetit të punës e përditshme, dhe këte karakterizon një numër mjaft i madh i këngëve, sa di unë dikun afër 26-7 këngë që ka bërë deri më tani, do më thonë në atë kohë në televizion tonë. Kjo është sa ka të bëjmë Ismetin lidhur me Ismet Veselin si këngëtar, Ismeti mjetë dhe me komponim. Ai është edhe gjuajtës, të themë këshu, kushtimisht edhe i teksteve. Teksteve jashtëzakonisht interesante, për shembull, ku dominojnë dashuria, si thatë edhe ju më parë, dhe ambientet ndryshme e tjere tjere. Qa kështë thëmë për Ismet Veselin si kompozitor? Dhe si mbledhës i tekst? Po, me gjitha të mendoj që në atë drejtim mjaftë kontribut, si thashtë më parë, me mundësin që e ka patë dhe që e ka. Dhe më thonë, tekstet e tij kryesisht dhe këngët e tija njifën të ambientit popullor, që ka shumë po, të qërësor dhe mjaftë popullor po, dhe kanë karakteristik mjaftë, me gjithat edhe të këngët cilat i veti përnon, kanë karakteristikën e këngëve të ambientit të vetë, kështu të ngushtë. Ja, kështu tha Qazim Boboj, edhe si e kanë këto kritikët, janë si e thika me diteka. Shoku Ismet, ka njëran pak presin, pak lavdrojnë, nërse me Bobe në umërën veç që të ketë mate për komplimente, me që unë me dhe se a edhe një pasion të jashtë zakon shumë të vepim të arisuaj roli të tuaj. A kishtë ju, disha të pjot një Bobe, a pajtoni me këtë vlerësim, a keni do një dialog? Si e tha, Shoku Bobe, që ashtu është. Thank you.
Misafire e misionet tonë sotëm, përkasish misafire e Ismet Veselit, sot është Lumturia Xhami, tani me emër i njohur ndër këngëtarët e mellosit popullor, padyshe dhe këngëtare e pranshoqësisë kulturo-artistike e Minduraku. Pra spektatorë nderuar, bëhet fjalë për dy gjenerata këngëtarësh, përsa i përket moshës, padyshe këngëtarë që janë identik sa i përket një segmenti, bëhet fjalë për segmentin e mellosit popullor. Shuk Ismet, ja një pyetje shkurtër, si ju e vlerësoni angazhimin e gjeneratës së re në ruajtjen dhe kultivimin e mellosit popullor? Angazhimin e gjeneratës së re e vlerësoj shumë mirë. A shkoni shpesh ndër shoqëtinë kulturatistike? Po, shkoni në shoqëtinë kulturatistike. Jam shoqëtinë Panë Çepeshe, barem Shafar. Edhe gjeni knatësi të madhe kur i shoh antartë të ri në këtë shoqëni. Ju e njihni dhe Lumturia Xhamin? Po, e njoh. Çfarë kishit thënë për të, si këngëtar e re? Si këngëtar e re, Lumturia Xhani dëshiroi që të punoje kontribut. Ti je kontribut. Po, kontribut dhe në jetën e saj kur mos ta laje mang muzikën dhe këngën popullore. Ja Lumturia, kështu të këshillon shoku Ismet, ndoshta ke diçka të pyesish? Pa, këshillat e shokut Ismet janë të mirë se ardhura për mu, jo vetëm për mu, por edhe për çdo këngëtare tjetër, e cilas prej asaj këngëtare, si këngëtare të re dhe solide, presin shumë e shumë, dhe kështu që ne jemi të sigurt se do ta kultivojmë melosin tonë popullor shqiptar të bukur, jashtëzakonisht. Faleminderit. Lumturia, ke ndonjë këngë për sot për Ismet? Për shokun Ismet dhe për të gjithë spektatorët, kam zgjedh këngën kushtuar Trimeson legjendare, Ibe Palekuqes, të cilën në festivalin krahinor Kosovarja këndon, zura vendin e parë me këtë këngë. Pra, ta dëgjojmë vazhdim. Thank you.
Shok Ismet, në studio kemi edhe misafirë cilët janë aderuës të muzikës të ndë, muzikës cilësore, si që thamë më parë të Kumanovës. Unë do të isha dhe të misafirët tonë, ndoshta kush ka pyetje për Shokun Ismet. Po, unë quhem Irushe Hoxha dhe unë dhe moshatarët e mi, përpos muzikës argëtuese dhe rokut, jemi njëkohësisht edhe adhurues të muzikës popullore. E tani në këtë rast, kur jeni në rrethana që t'i bëni një retrospektiv aktivitetit tuaj muzikor, ju lutem të na tregoni se çfarë i dhuruat ju muzikës, a njëkohësisht edhe çfarë keni trashëguar ju nga ajo muzikë. Unë muzikës kam dhënë kontribut në muzikë. Kam dhënë mund. Rinin tante. Rinin tante, rinin teme. Çka keni trashëguar? Çka ju dha juve muzikë? Muzika mua më dha lumturi, lumturi. Kënaqësi. Kënaqësi. Më shi kishë edhe një pyetje tjetër? Jo vetëm nëse keni mundësi, do ta kisha lutur shokun Ismet të na interpretojë këngën Rushja e Rexhës, këngë e cila mua me vërtet më pëlqen shumë. Me shumë qejf. Me shumë kënaqësi do të kënaqem. Pavë ndaj Ismet. Ndërruar spektator, si që përmendëm edhe në kumtesën tonë generale, Ismet Veseli është edhe themeluesi trios së njohur të Kumanovës, kultivuesve të denjë të melosit të bukur Maqedonës. Shoku Ismet, keni patur shumë koncerte me trion e Kumanovës, para prapisht ti prezentoj, këtu i kemi shokët Rajčo Vukanovski edhe Stefan Krstevski. Pa. Keni patur shumë koncerte, keni patur shumë ndodhije, tjere, tjere, pashta ka dhe një moment i cili ju ka bërë shumë kujtesë. Kemi pasur një me shumë koncerte. Në kujtesë, është interesant, ka qenë me një koncerte në Beograd, në Tash Majdan.
Ati tu këndu e, ashtus prej gjallësies të kangës, e ka bum një refren. Edhe atë moment, kur se le harrojmë? Pra ndodhe edhe apunde, e si unë zorët për stonës? Kur zorët, së kur gjallë mësë të ishtë kanën. Së kur se ashtu ka deshtë të më këndu e. Pra e shkaj refreni parë, i dyti? Po, refreni parë. Frefinë e parë, dytin nga gabum tekstin. E shko të sigurisht në tretin. Po, shko në tretin, minë herë. Pas të u gjetët e u këthet në dyre? Ujë, si u gjetëm. Po, së të kuptu, kur kush? Ka në para pregatitet tona për këtë emision, ne edhe më djerë një konkluz, një kështë pak për ti këtë themi, 36 vjetë mund, entuziasm, 36 vjetë me vale, këngën dhe dallin, 36 vjetë pun, kujtes dhe mbresë. Sigurisht, keni mbresa, keni përshtypjet që do mbeten e gjithmonë në kujtesë si të paruash. Sigurisht. A mund të veçonit? Neve kemi kënduar në shumë vende. Kemi pasur shumë vende suksese. Ama kujtimi, kur kemi kënduar para shokut Titës, në vizitën kur e bënë 72-shin Kumanov, atë kujtim kurse ne harrojmë. E pra ndo që në këtë emision Takim me Doajenin, një emision shumë i bukur, vjen për erë të parë nga arna teknike një ekran në studio, që ne dhe sot e kemi vështirë të realizojmë këtë gjë me gjithë teknologjin e avancuar, sepse ka diçka më tepër, ka dhe shumë shpenzime, për Skënder Aufi na i soli në vitin 1984, së bashku me regjizorin Zukri Fezullahu dhe me redaktorin e redaksisë, Hysen Shaqiri. Këtu e përfundojmë për të vazhduar me një material tjetër. Në vazhdim kemi një kompleks instrumentistësh dhe këngëtarësh nga Kumanova. Ylli Kumanovës quhet ky kompleks në Mosgaboj, ku këngë të përpunuara shqiptare, kënga nga fondi brillant i vjetër i këngëve shqiptare në gjithë Shqiptarinë, të sjella në mënyrë të veçantë nga ky kompleks instrumentistësh dhe këngëtarësh, si dhe valltarësh. Është i xhiruar i gjithë në natyrë, pra është një formë videoklipi në të njëjtat vite 1984. Ti ndjek. Thank you.
Kamar mali lomë jam kujtue, ftyren të ndelu me të shqyque. Kamar mali lomë jam kujtue, ftyren të ndelu me të shqyque. Si të zije, atë shtatë bukër lumë, si se në bije. Si në të ndelumë, këtu i të zije, atë shtatë bukër lumë, si se në bije. Thank you.
Thank you.
ndoqëm emisionin TV Arkiv i pari për sezonin e tretë, që do të jetë dhe sezoni i fundit, i cili do të përfshijë fundin e viteve 80 dhe deri në vitin 2000. Ju kujtoj se ky emision ka një veçanti, me që emisionet në vazhdim janë emisione me minutazh më të gjatë, se ndërkohë redaksia është rritur, ka kaluar në disa etapa të tjera të programit, duke ju afruar dal nga dal një minutazhi të plot. Ju falenderoj që na ndoqët, më mirë të jalem kohës, koha flet shumë bukur për të shkuarën dhe për të ardhmen. Falemderit që na ndoqët, rishihemi të premte në ardhshme në të njëjtën orë, pra në orën 19:10. Natën e mirë. Thank you.